Stacionet e urbanëve në kryeqytet gjatë ditës së sotme ka pasur një dyndje të qytetarëve pasi Unioni i Transportit Publik ka përgjysmuar autobusët në dispozicion. Konkretisht në deklaratën e Unionit të Transportit Publik thuhet se përgjysmimi i flotës së autobusëve është marrë pasi janë gjendur në vështirësi për të përballuar ecurinë e transportit pas rritjes së vazhdueshme dhe të pandërprerë të çmimit të naftës dhe largimit të stafit. Nisur nga kjo situatë që nga e hëna do të operohet me gjysmën e kapacitetit të mjeteve urbane deri në zgjidhjen e kërkesave. Ndër të tjera në njoftimin e tyre, Unioni i Transportit Publik thekson se nuk është marrë asnjë mas që të plotësojnë kërkesat ekonomike që ju janë premtuar dhe deri në zgjidhjen e kërkesave të tyre do të punojnë me gjysmën e kapaciteteve. Qytetarët ankohen se kanë pritur 30 deri në 40 minuta në stacione. Por për tej pritjes të friksuar ndjehen edhe nga mbi ngarkesa krijuar në urban në një moment që rastet e infektimeve me Covid po njohin në rritje. Në mëngjes njerë s'ke ku e edhe kokrën e mollës, sidomos këto të tufinës, ku am se i ram, thoshim tufina i ka me vones, ankuam nga shiku ram në breshër. Se shkon kombinat, shkon ke shkolle e qenve, skandal. Ne po vdesim, do të frymë nga gjithë këto gripra e gjithë këto erra e gjithë ato ne vdiqën fare. Kishte shumë mi kërkes në urban. Me cilën linjë u dhëtuat ju? Me Tiranë në re. Për të gjysëmore më temë. Gjysëmore më temë. Hajma, që di bësh këto kushte kemi? Do t'i zbatojmë. Jemi halegji. Bashkia e Tiranës ka reaguar duke theksuar se po ndjek situatën dhe po merr masa në bazë të kontratës me operatorët e transportit, por në rast të mos plotësimit të kërkesave ekonomike, barra e vështirësive financiare të kompanive mund të bjerë mbi qytetarët duke shtrenjtuar biletat.